Tifos të klubit të Lacit në përfundim të ndeshjes Laci-Kastrioti. Pas golit barazimit shënuar në kohën shtes nga krotanët në fush ka hyrë gjithë bankina e Lacit, përfshi edhe drejtuesit të cilët kanë goditur gjyqtarin e FIFA-s. Në pamje ju pëndishtin në ruar shikues momentin e dhunës ndaj arbitrit Jemini, janë këtë pamje që kanë shkaktuar në fakt edhe kaos kjo dhunë në stadium, E shihni që e gjithë bankina e Lacit ka zbritur në fush dhe është shkaktuar kjo që ju po shihni. Ndërhyrja e policisë ka qenë disi me vonesë dhe arbitri nuk ka shpëtuar grushtave. Ngjarja ka qenë një shok I vërtet dhe mund të sjellë përjashtimin e klubit Lacit nga kategoria superiore, gjë kjo që parashikohet në kodin e disiplinës sportive. Ndeshja mes Lacit dhe Kastriotit ka përfunduar në barazim 1-1, ndërsa goli I barazimit të shënuar në kohën shtesë. Pas golit arbitri ndërpreu lojën dhe me sa duket ka qenë ky shkaku I dhunës ndaj tij.